Çka mund të bëj unë ty jashtë e mirë, mund të tallem me ty nga mjesi në darkë, imagjino ti. Me të pasur ty në tavolinë, ti do isha i bullai për mu në tavolinë, që unë veç me ty do merresha. Edhe unë këtu nuk mundem me ju tall siç du unë, se ka njerëz që tregojnë ju. Keci. E, po si mund të mos tallesh me mirë, me më qafë, shi sa funny është, është shumë qesharak. Keci. Unë mirë, ta kisha në tavolinë, dhe isha knaq duke tallë. E di sa të shko kjo anglishe ku e përdor Amon që thu nice, o nice, o zot, funny. Shi sa funny është ky. Qa ti bëjmë që ikën me vrap? O, Keci. E, njeri ma qesharak se ty s'njoh plak. Jo. Me gjithë respektin që kam, do më thënë s'kam fare. S'kam fare respekt, po. Je chihuahua që oh. qesh si kec. E, po me më thanë mu chihuahua, a mundeni me u bërë shok? A mundeni me u bërë shok? Se edhe ti je njeri mirë, Shife, edhe mirë është njeri mirë, edhe Mateo është njeri mirë. A mundeni me u bërë shok? Po s'du unë shok me atë, më triu me hipokrita, me mashtrusa, me poshtërsira. O, Baby G, po, ushtari s'bohet kur shok, pi që fleti, je të Ti i bëj qefin vetës. A është ushtar? E di që janë para te, unë mret. Para te. Mret. Vetëm mbretat të. Po të vishte palestra ime ti e merr vesh kush është mbreti. Unë s'kam pa i kafsh, si puna kecit jetë mbret. Qenush i vogël ti. Hajtu. Pa po s'është Selini, harrova. O, ama i gjë e ka të mirë, është qenë besnik, Selinit i bindet. Keci. Tjerëve jo, i lef. Keci. Kur thot Selini, hajtu. Mirë direkt. Vjen mirë, ha Selini, ha Selini, ha Selini. Keci, shi si bo? Ulu, ulu miri, chihuahua. Miri për toke. Chihuahua. Miri, sulmoj filanë. Chihuahua, keci. A di pse jam të qenë? Se më që nuk jo dikush me e kap kjo klipin, edhe ti të po. Si si është ai? E, po të shofësh mirë kur për qesh e nxjerr llapën jashtë. Edhe tu qesh. Burri 50 vjeç nxjerr llapën për qesh. Ua, ta shofësh mirë, është nam fare. Ty të thahet llapa më zi.